qofsh, Rafal. Tunja tjeta, Ormik. Tunja tjeta. Do hidhesh ma ta në ortrim. Shtë bëj, qëlloj tërës, trapin e mori lumi. Ashtu, si bëj e njëri? Sikur ta ka përceja edhe unë. Bëj si duash, u ish pak i ftohtë. To mundem ta duroj. Si do që jam në mosh. Mirë, pas ka rrënë. Pasha i ndritur. Qlajme të sohe në këtë shtenat, Alajbe. Një tjetër më nxyrë të madhe, për përgatisin rebelës shqiptar kundër nesh. Ashtu. Afro. Ma jep. Ja plani kërën ngritis tyre. Alarm. Jep një alarm. Alarm, ne kanë ushtërison. Alarm! Ti, Alajbe, qenë këtë qas shpalash me lazinim, dhe vjesh në kryt ushtëris, për kryt e këtim në shkimim si më dhemës. Një të gjatë, pasha. Ja do të bëj këtë kofit për andoris, një parajs të laut, jo do të shoj fare. Të me të toke malkuar për jetë. Për jetë! Ty, Balkrasnisja, pa që me jetim sot.
13 dirmoshe I kemi futur sot në dhe. O kryesat, zemra po më pëlqet e s'doron dot më të marrim hak. Ju kam nisur një plan me Lik Kurbashin. Shpejt do t'ju bjerë në dorë. Shko pal. I thuj Djernis të mbrej shpatat e të mbadh kuajt. Të paçi me jetë kryesat. Për aftësi të ralla ushtarake, për mençuri e trimëri, me meratim të portës së lartë, gradojmë bimbash Sarzem Milazimin. Paqet me gjatë, pasha. Shpërbinjen time, se edhe në të ardhmen ai do di ta shpërblej me punë, merin e madh që po I bën Allahu. Një ferman nga porta lartë, pasha I ndritur. Një piktar nga Evropa kërkon të vizitoj Kurbinin. Me siguri është spion I regjur që gjenin maskën e artistit. E ku? Këtu. Pse nuk thonë më mirë, pranojmë një agent Europian. Ta bëj të lërvi Kurbinin, që me si po bëjmë zap, si thot I bimbash. Po mirë, le të urdhëroj. Jo, ai nuk do shkel në Kurbin. Nuk ka punë Evropa këtu. Ku po shkoni, vlezër? Ku po shkoni? Më falim, zot. Kam me qyqe vetë. Nuk kam ku të riba. Kujt jalini këto vare? Këto troje? Kujt jalini këto kullat lame me gjak? I ligu këtë kërkon që le t'ikim nga Kurbini. Braktisim Mokrenën. Trishtin. Mokren. Po do t'ketë përsëri I bura, Kruj, Mokrenë dhe Skënderbej. Pa qasë mbi Kurbin po fryjnë erat ngrira. Edhe ti, Lalgeg. Më falë, Kuk. Më thanë se ishe edhe ti. Atere po kthej përsëri në Kurbin. Ktheu, bre Lal. Kthej, bura. Ku shkoni? Të dy karthej, po du me I rritur, Kuk. Unë pa shkoj. Ktheuni, vlezër, mos shkoni. Kur I ranë 10 vetë, ktheuni në Kurbin. Ta marrim robi pashahim. Hey! Ju atje, mos e prekni atë. Kjo është nuse ime, pasha. E pas ke peri nuse në trim. U trashikofshi. Shkoj. Faleminderit. Është e vërtet. Të kam zgjedhur. Do të çoj nënën të marr.
Le të vim brenda. E katër, qështë? Me falim, zot. Po erdha t'ju them. Fol. Albanezi u gënjo. Nuk është i fijoni saj. Tani sa bezbulova. Të vetet arrëmbejat e bardhoshe të asil ju si robi i pashajim. Çfarë flet katër? Largo. Këtu e gjetet ma thua shket spion lek. Nuk e maje do të mi vete këte patërpsi. Pashajim, se zotit. Shporo thash. Robin shqiptarën ballatin tim. Pashallar më të lartë se unë kanë gjetur vdekin prej tyre. Jo. Kur? Javdis, a ke dëgjuar për opinat shqiptare? Që vrasin pashallarët.
I fundit i perandori son do të bëhet plotësisht i vetë matere kur mbi çdo pllëm të tij do të valvitet flamuri i profetit. Kur këto male, këto fusha, këta lumenj e qyteza do të kenë veç emra perandorak. Kader Herza! Imzot. Pasha imi ndritur. Ato pa martohen. Cilët? Ato të pabes ju mashtruan dhe ju. Ato pa bëjnë tasëm. Po kënoj dhe pa hedhën valle shqiptare. Kanë ngritur dhe flamurin ma të sokën e si. Më jep leje pasha im t'ja skuqet dasëm me ngjyrën e flamurit tyre. Për Allah! Ne nuk do të vrasim më. Ushtria jone e madhe ka nevojë për kontingent të ri. Për edhe nërë të fuqishëm që i duhen shkretëtirave tona. Nërsa Kurbini let metet shterp me grapa burra, me nuset bukra, por pa thmi. Sidhë më një këto atë ka urë të ashot kryqëzuar si Krishtin. Unë jam për plakur. Ka plasur lufta, po mbledhi mushtar. Tasma është e prishur, thëndrin e duhet. Jo! Shpejt atje, hapen një atë! Po! Shpejt! Ai të përmojë! Ka shpime të më të kapitan! Jo! Jo! Ai është tëndë! Ai është tëndë rinije, pjera, unë e pjera! Unë kem pil! Shkjoni! Shkjeni forme! Unë kem pil! E trim. Nuk ka një et let një pasha djalosh. Tek desin i shkretëtirave. Hiq marisysh. Kur kem dreni. Nizam. Që bën kështu ti gjysh? Opa! Rritu djaldhim. Edhe do ta kuptosh në këto lukura për shkruar historia e arbrit. E din ti nik se çdo të thot histori?
kryezot! O kryezot! Ç'është më bi? Ç'ka njerë? Një sinjal drejte në bën shi nga larg, ande nga kështilla Amandës. O, qofshin të bekuar sy tuaj bite mi. Ajo shënjete që na vjen nga larg. Nuk janë shuar ende burrat e arbrit. Të Malberati. O kryezoti! Ç'është e mal? Një kobizi, o kryezot. Ç'është ai kop të mal? Lig Gurbashin e vrak. Oh, jo. Jo. Lig Gurbashi. Me plan e kryengritjes, ku forma e tij shtekton në përlum. Jo, zot. Jo. Edhe unë nuk doja të besoja. Por e dallova mirë fytyrën në përlum. Një curil gjaku i plagzohej në zemër. Generali i vetmuar, si ushtar besnik me një thikë pabesie në zemër, shtekton në pëllum drejtetit. Po a ka dhe ta tres lavdi në një buri si ai. Të kokë lejmëronin edhe ato pishtarën atë kështjel. Ma morën ikën, kryezot. Ma morën dhe ma futën në karrocat e Nizam. Mos. Zogu i vogël. Ti e më zgjoj cicërin të. Që shëmbëj zemre plasë. Ky është teatri i qytetit. Është i shekullit 2 të erës sot. Po jo atje. Thonë se diku aty është ndeshur Pompeu me Cezarin. Kam mësuar se shqiptarët e sotëm si edhe grekët janë nga popujt më të vjetër në Ballkan. Po, ashtu. Madje edhe se historitë e tyre kanë shumë gjëra të përbashkëta, me ndryshim me historitë e shumë fisëve që u dyndën në Ballkan. Prap jeni qerë? Mos vallë përsëri nuk do të më lejon të futem kurbin. Vjetë më refuzuan, duke thënë se u sjell kolerën nga Evropa. Po si vjetë. Çdo të shpikin vallë. Kanë frikë nga ju. Mos u zbuloni skëterën e fshetë. Po këta. Ç'janë tërë këta fëmijë? Filizat e njohën të kësaj toke. Ç'bëni ju aty? Qeni ju që vërtiteni në këto anë? Unë jam vendas ikonograf. Zotëria është udhëtar shëtitës nga Europa. Piktor. Piktor europian? Po, po. Po ti s'pun ke me të? Shoqëroj mikun pasi njoh gjuhën e vendit ti. Të gjorët, fëmijë. Ku shpi? I tresin dhërat huaj. Çfarë zotëria? Pyet se ku i shpini. Ti shkollojnë për luftë. Për luftë? Ata janë besnik të arshëm të perandori son. Një pjesë syresh janë kurbinës. Atje nuk kanë mbetur veç pleq, gra dhe vajzë. Lu lëgojnë ti! Që shkikrim? Ju po bëni politikë, zotëri. Ju ndaloj të vazhdoni udhëtimin e mëtej. Ju urdhëroj të largoheni e të ktheheni sa më parë, për ndryshe do t'jap një urdhër akoma më të rëndë se ky që dëgjuar. Është mik i kësaj toke dhe ju nuk keni drejt ta fyeni. Kjo është tokë perandori son dhe askuj tjetër. Po këto ç'janë? A nuk janë gjuhën plasiste të kësaj toke? Largohuni këtej! Ju urdhëroj të largoheni, për ndryshe. Po, ç'bëra kështu? Pse nuk ju binda fermanit portës lartë? Po mora mend. E një pashaj më tuf.
Gjëra Iltis. Ti këtu sërse mbim bash. Tu doja të prishja qetësin, pashaj. Tarko. Unë nuk flas njëherë. Edhe atëherë kur tjertë me dojnë se jam në gjumë. Qlaj me nasodhe? Piktorin e të bova. Po ty bim bash. Kush ta autorizoj të atakoj atë? Ju thashe të bova. Qoftë të boje. Ti ishe nga ta që the, mirë se të vi, let na urdhoj. Ju binda fermanit të portës lartë, pasha. Për si dhe në portë e ke fjallin. Pra e mishtë shaulli islamit, atyre intereson të razirat në shtetin tonë. Mendova se refuzimi do t'i jepte të drejtë Evropës llafazane. Ndërsa një pritje bukur do t'ishte një shërbimi mirë. Porta nuk ka nevojë të shërbejnë agentit europian. A për një është të shqitur. Pasha i mathe i plot fuqisë. Zembin bash! Më u thallë, se po ka bën ram në çdo gjë që bën. Dhe tani si këtërisu që këtej. Si këtërisu! Falë më kryesot. Po jam e dopt, nuk e mbajtët veten. Kam edhe unë një vlla. Nuk e ti arron as ron. Ama net prej nanë se kam. Mos ta la vetëm të sa drejtët. Si t'ja bë? I po. Era në dhimja. Era në maneli. Shumë thellë ka shkuar thika ju e në palësën to, vuar bash. Nuse të veshra në zi. Nëna pa tjem, gra pa fëmi. A nuk jo të rëmë tërë kënë gjak i derdhur. Të rëmë? Në zemër o kryesot Kurbinas, unë kam dëshirë në Allahut. Pace. Letë një mojnë ju dhe ne së bashku ta bëjmë Kurbinin parajs të Allahut. Letë i bindim të gjitha di, ashtu si që i bindim edhe unë. Punë dhe qelit i dini ju, pasha. Unë po flasë për punë dhe tokës. Ju duhet i jeni mirë njohës mirësis time. Shumë të lashe ju skurët i keni nxjarë portës që në kohën e bukë shkelë si Skënderbej. Kryet që ngrijet pritet. Pritmani dhe mua në mundshi. Do të gjendet dikush që ta ruaj këtë shenjë. Veç mos harroni gjë vuan bash. Arbrit janë këtu shumë kohë për para perandorisë suaj. Ç'kërkoni ju këtu? Doni të shtukni një komb. Një popull të lasht. Të thani filizat e ti të njom. Të shtukni të ardhë. Po. Që më nëzirë. Qata. Shumë për të ronë bashajë. Ta qërajmë. Nuk mund të rëndoj shpirtin edhe me një mka tjetër. Por edhe këte mund të bëj. Ish një dorë nga rebelizmi. Ndryshit të derdhet përsëri gjaku juaj, si lumë. A do të munden i valë, vuhan pash. A do të munden i tashuan i Kurbinin. Ne dash puna o rezat e Kurbinit, do të shtohem me varet rinj. Deri sa ju të dalini të rojnë të qetë, në troje tona. Që më nëzirë. Që ata, mjerë për ju, mjerë. Që shëtë. Ti, Danik. Ti bie Lales. Unë sot jam burë, kryesoti ynë. Ti mbla nuk mund të alë vetëm ande nga më kanë tretë, për ndryshe nuk mund të rojë. Do të nisem të gjej gjallë ose vdek. Mos bie. Mos e bëj këtë. Më jep bekimin, kryesot. Mere, bia ime. Rruga është e gjatë. E ka gjithë fartë pa pritërësh. Qoftë rrugë mbarë, bia Lales.
Bin Pasha Efendi, po vjen Pashaj, I madhi, I plot fuqishmi. Çfarë bën këtu Bin Pasha Efendi? Po la, Tu nuk ka vend për dy njerëz. po pse? Ç'do me thënë kjo? Vendi ishte I madh, Pashaj. Ashtu? A nuk të duke se shumë pushtet I ke jorë vetës ti Bin Pash? Por veç mos harro, atë ta dhash unë. Edhe ashtu si sa dhash, ashtu dhe ta rëmbej. Tu urdhëroj të largohesh që këtej me njerë. Pse duhet të largohem? Posti që kam, ma lejon të lajmë nama. Që s'kjo sjellje me mua kështu. Diçka duhet të bëj me këtë Pasha. Rreth të qarfën të haj kokën. Kërë në thara mërë Bin Pash I vogël. Jam Pasha I vjetër unë. Kam 30 vjetë që I brella shkret të tirave. Dhe jam mësuar me gjithë farë loj heli me shleqar prish. Të lutemi mësat. Për fjallën e dhenë. Për dashurin e madhe që pa të shtenë dardi me mejen. Për atë dashuri që ka forcat më sjell djalin qallë. Ta marrim nusën. Koha e dasmës ka kaluar. Por s'ka qenë kjo shtëpi me shkrecë sot. Për fjalë të prerë, do ta marrim nusën në shtëpi. Pa dhëndër. Mirë se u gjejmë, o krye zot. Ata shiko. Mirë se. Urdhroni e ullën e miq. Ullu edhe ti majnuse. Tani bi je nuse I kësaj dere. Dardi do të kthehet dhe nga trungu I skureve do të lindin filisa të rinj. Na trashëgohet nusja edhe një Faleminderit. Të trashëgohet. Faleminderit. Pa shkëmën e mbarë bia ime.
Partiti. Sidemi al-Singhite. Sidemi al-Vitrazani. Ne amdjali. Ne shëntoni. Ngriu kaçor. Ngriu djal. Smejen dada. Ja.
qetë zezë, të shesë, në të petë, nëna, për mua, një suaj, se o martua, në të petë, që nëse mori, tre pluma, kraroj, në të petë, shkrushq, Ivan, zhgaba, dhe Sara, e Hanë. Një se vjen udhëtar. Kur dhe ullu pranë zjarit orë 3. Jemi lodhur duhet shtreja. Si do kesh qefi. Dizë. është I fort. është I fort, da? I fort, besa. Për ku e nisur kështu, vërtej? Lak, kam një amanet për të kryer. Amanetin nuk e tret as dheu. Jetë kjo s'mundi arhar. Qetësoju, pashaj, qetësoju. Do të kaloj. Mos e qmi vete. Në hëkimin e këtij vendit si. Për mos ndoshta në një dorë tjetër armisore. Të në sarajin tim. Kënë kurdesur në një vdekje të parakoshme. Ose mundo shpirtin im sot. Këto janë punët e Perëndis, pashaj. Zoti për gjithçka bën ndërman. Ka këto. Ka nga gjithë. E di fort mirë.
Ka nga ata. Te drejt për pushtet. Nuk janë vetëm kurbinasit që ndrojnë vdekjen time. Janë edhe këta këtu që unë I kam zgjallë me dorën time. Ta t'ja u shkortoj kokat, po me këtë dorë. Qështë? Një fermani pasha, është urgjent me 3 viza. Lexoj thot. Na dërgoni një relacion bishkaqet e mos pranimit piktorit evropian, I cili ka qenë I pajisur me leje kalimi nga ana jon. Na relatoni njëkohësisht për sjelljen e padej një oficerin kufirin Kurbinas. Për punë të mira ju kemi lavdruar, por Porta nuk do të lejoj askën që t'i prish puna saj në planin diplomatik. Porta 3 viza. Kë ferman mund t'jetë. Fati. Ose fatkeqësia ime. Nik. Nik. O Nik. Vi nga Kurbini. Kurbini. A ti kela një motër, qyqet shkret. E kam përësi. E kërë Zoti Kuk me mini, të kthej në shtëpi. Ikem. Hia! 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 Çfarë janë ata atje poshtë? Me siguri Nizam të kthyer. Nizam? Qëllon edhe kthehen nga shkatiret e vdekjes të gjallë? Shumë rrallë. Jam shumë kurioz të takoj qoftë dhe njerin prej tyre. Ja këtu. Ndalohen. Hedart. Besa të mos harrojni. Do të çojmë fjalë. E ti presin flokët fëmijëve të njëri tjetrit. Patjetër. Edhe unë do të çoj fjalë. A ke dhe shumë rrugë deri në Kurbin tart? Një ditë e natë. Po, Besa. Art mirupafshim. Mirupafshim. Po. Edhe nxitosa para natë. Rrugë marrë qoftë. Mirupafshim. A ti e te Malberati? Mirë se vjen e gëzojmë që të shoh të artë skuna. Zotëria është piktor nga Europa, dëshiron të vizitoj Kurbini. Gëzohen. Unë vi nga shkretira e Sedenit. Si kam njerëz të shtëpisë. Po kërë Zotin si e kemi? Mirë. Apo vini sot në Kurbin? Shko, Dart, shko. Kurbinin e ka prej shpata e Hasmit. Çfarë? E atje sot ka nevojë për burra. Po më thuat e mal. Më falni, zotëri. Unë po shkoj. Po ik një orë më parë. Almirarxhi. Rrugë të marrë.
Kader. Ç'bën rojet? Po përgjojnë sot. Po Sarzem Bimbashi. Ku dollet tani? Vlen në fortesë. Si nuk kanë shpikur në një mjet. Që ti zbolon të gjithë kujt. Të fshet e gjiruan në vetën e ti. Ti heq misterin kësaj bote. Dhe të zboloj një herësh. Miqt dhe armiqt. Janë veshet im sot. Syt. Arma me mpret që përgjon. Kader. Një haper të zi jam i kërkuar të thema i bukuroshe Kurbinas. Por ju të rashejit në luft me armiqt e pushtetit tonë të madh. Ferimi qoftë. Aferim. Ka që kishe për thënë. Zot, Sarzem Bimbashi takoi Bukuroshën Kurbinës e pigur. Netër vetë për vetëm kokë në kokë. Nuk mund të dëgjoj asnjë fjalë, veç se ju vendi se një pamje tillë nuk pëlqeu as pak. Ti vazhdoj për që. Dhe më sinjalizove rregullisht për çdo gjë që do feshëre. Aferim qoftë. Indes ke fitu? S'ka me gjuna në vitë. Jo. Një bërë madhe po më shkallon zemën. E po më cfilit shpirti. Një u has folë kështë. Të vdes kështu jetën shtëpinë tonë në pasha. Si të vdes. Flie qetë. Ty s'ka se kush të vras. Flie. Ora djalë, mos je i skurajve. Po, i skurajve. O, mërqiq, që të ka gjithë. Meje. Derdi. O, kryezoti! O, kryezoti! Kryezoti? Nën, moj! Moj, nën, erdi Derdi! Nën! Derdi, erdi! Derdi! Nën! Derdi, shpirti! Derdi, se! Vdekja nuk më merte, po u këthyrë. Jo. Derdi, morbi. Kryezot. Da mu shë shpinë. Për që foja lukës? Nëna ta sotën shpinë. Meje. Kush baba nën?
Kryesot. Ku e kam vëllain? Jo. Jo. Ku e kam babën? Ku është baba, nën? Jo. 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 Vaj ti vonë, bi. Shko e flitani. Prit më nënë dhe pak. Sa të mëroj. Shko. Dardi të pret. Dhe në sotin a jep një djallë. Ky është varri në Sonik. Mos del ka shumë zaj për në nëntime. Jam Donika. Donika? Motra ime. Donika. Donika. Amanet prej nanë se kam pas. Mos me të lanë vetëm deri sa drejt. Donika. Kthehu me gjinin tënde fistike ime. Nën, jo nën jo. Kthehu. Ti je re. Jo. S'duhet ta mbyllësh jetën. Jo nën jo. Mos më copto zemër. Ai që e fati I zi I ti mbiri. Çfarë ka ndodhur, bi? Oh, nën. Kam kohë që duhet të them diçka. Çfarë ke kështu? S'po bëj dot djalë për shtëpinë e skuqrave. Le të martohet Dardin. Le të martohet me një tjetër. Jo. Ndoshta e kam unë faj. Jo, me bia. Nuk dua asgjë. Vetëm më lini të roj këtu me ju. Të zgjodha nuse për zemër, me bi. Ishte dashuria jote që më solli Dardin e gjallë. E ti mi thua mua në gjitha këto. Nuk mundem t'i bëj dot ballë. Syve që presin çdo ditë që unë të lind. Shpejt! Do të jenë rregull, Imzat. Të bëhen hetimet. Per piloni një relacion të sakt. Dhe të njoftojmë sa më shpejt pa dishahun. Për këtë armik për horizon. Stivor, pasha. Duro edhe pak. Qo sa më shpesh. Nuk dua të vdes rrugës. Merë me vetën, kurbi. Mirë, motër. Donika. Motër. Duro edhe pak.
Ndoshta të zbardh kjo natë. Të lutem. Rëmbekali. O Lelgeg! Kush të ret? Kush është aty? O, mishet pruni, ora më e mire ime. Dil se tu këthy vajza në shpi, o Lel. Oh, O Lelgeg. mos pa thuja të fjallë më i biji. Ky pas ka qenë fatim, o Lel. Me që ne me mbet në këtë jetë vetëm 2 orë nusë. O kryezot! O kryezot! O njerëz! Ju kam sjell Donikën! Ju kam sjell Donikën! Donikë moj! Nuk kam sjell të vdekur. Ajo është e gjallë. Ti e nuse. Po, nuk ka vdekur. Ajo është nuse. Nuk ka vdekur, kryezot. Ajo është nuse. Vazhdoni. Sarzem u rrugull saret për tradhti të lartë ndaj portës, dënohesh me vdekje. Zeti Sarzem, atë që se bëre me punë, tani do ta paguash me kokë. Ti flakët trupin fund të detit. Gjithë çka që bëra, s'është më pak nga shpësova. Punova, luftova gjithë jetën time, emër të Allahut. Mos se përmen Allahun. Kur? Se kam menduar se do të vdes në tokën armik. Ndëruar kam që këto kështjela ti më shdojë, ti përmbysë. Por vdekin time, jo. Vdekin kur? Jo. Merreni. Daj të thau, Allahu qonë me mërë si gjallë. Ha, zbeshti. Ka përgjati. Kryezoti. Mirë se vjen kryezoti ynë. Mirë se të gjej, Lalgek. Mirë se të pruni ora kuk me mini. Ordro, ullu. Faleminderit. U dojën këto kullat tona për një filisteri, Lalgek. E di. Kërkoj të të mbezdu dekaden për tim një pëdardin.
Martesa e parë na doli pa fat. Qof me fat kjo lidhje e re. Për ju e ne, për kullat tona të rënume e të shkatrume. Mos pak dhe fjallë. Hajtë të reviso këthima. Peti shkretë të tirave. Po ti pesën e mbajti. Vajza lindë për të bandan. E kurbinit, o sot o kur, i tonë fëmijë. Hani dhe gëzoni, mi këtë tokë dikur të mallkuar e haram, sot gjenet I vërtet. Pranuria jonë, nga më të mëdhat mi faqet e këtij dheu, kërkon që në çdo skaj të ndriçojnë idetë e Shehul Islamit dhe të valvitet kudo flamburi I tij krenar. Më të pret paqe dhe begatia. Shpall para jush, kryja thijen 4 herës, si komandant fortesës, dhe nën komandant të shtrisot të lavdishme. Aferim. Aferim I qoftë.
je piktore. Në urdhërojmë ta presim mirë. Ç'tjetë ky piktor vallë? Nuk e marr vesh këtë politikë. Katërës. Merru ti me pritjen e tij. Qoh me sytë e tij këtë gjenet s'kajshëm të randërisën. Shtroni të gjithë qëlimat. Vajni në përmure gjitha se qatet. Veç mos harro përgjimit. Jo, ec. Je gjallë, më nënaj. Je gjallë dhe rje më pret. Pati më e mire ime. Me nosi. Me deo në shtratën të rje. Sigur në kesh për një djallë. Gjeri që ka qëtër. Po sigur më dale i të porta, dhe si të thuash. Shko Gjergj, shko qafoj. Ashtatë vitë. Mos lodh veten me këto mendime është e këta. Po shko. Shko një orë më pa në Kurbin. Po ju them të dyjave se s'm keni faj. As ti meje që ishe fati im i parë. As ti mu je mira e gegajve. Dikush tjetër është fajtor. Plot kobe e krime më mbush kjo zemra jonë. Nuk kam më dhimbje. Kam veç urrejt. Amanet prej të parve e kam. Që çdo pa besime gjak të mbytet alaj. E në qoftë të thënë për gjithmonë. Atëhere, lam të mirë për gjithmonë. Jo, Bert. Aje dartë ku jemi me të seneri. Një halli madhë më kasje. Së më qove fjallë më banun. Që fjallë të qoj? Mua zoti e endes më ka gëzu me fmi. Po ty? Asë
2 herë jam martu. E një fëmijë se bana. Po Tilo Shahini së verdhës. A ka lind? Ma ndjen zemra se dha I këshu si ne. Nuk që pun kolera jo me Zeneli. Shkoj. Invece nu si ai. Lam të mirë. Lam të mirë. O, Tilo Shahini! Boja! Erdha, erdha! Ka ndodhur gjë? Pse s'flisni çka ndodh? Një hall I madh na ka gjetë. Hajdeni brenda miq. Jo, ma mirë rrim këtu. A I mban mend ata heqimet në bulluzët e Hasanetdinit? Po. Ti çka më kujtohet? Ashtu. Atje ka ndodhur ataja. Ata heqim nuk na kanë kuruar nga kolera, po nga diçka tjetër. Na kanë shkatëruar. Na kanë zburuar për gjithë jetën. Unë jam bërë me djalë, vlezër. Ashtu. Vërtet. Po. A është I ytej? Po, I imi është. Opa! Po si e ke quajtur? A I ke thënë Ilir? Jo. A I ke thënë Krshnik? Jo. A I ke thënë Sokol? Jo. A I ke thënë Ermar? Jo, vlezër. Po, e kam quajtur Arba. Arba. Ta ketë jetën e gjatë. Përse në ndjekin të kalorës? Sa duket kanë porosi. Nuk e desha të kisha asnjë punë me ta. Me siguri ata do në shoqërojnë deri tek pashari. Unë kam miftuar I ti. Unë jam thjesht udhëtar. Dua të vizitoj vetëm Gulbin. Thonë se këtu ka lindur shumica baladëve tuaja. Jo vetëm këtu. Ec! Po këtë. Roje të tjera. Mirë që keni ardhur në sarajnë tonë, zotëri nderuar. Unë jam piktor, zotëri, dhe nuk kam kërkuar të vizitoj sarajnë tuaj. Po më doli kohë të bëjmë vizite tek ju me kënaqësi. Shkojmë të malë. Kthejmë në të kishtë malë. Tu ka punuar një nga piktorët e njohur në Evropë. Unë kam qenë zënë si ti. Gjithçka është pikturuar për ti.
Jo, qyteti. Interesant. Qyteti. Kurbini në ikon. Ura. Ja dhe kisha. Murat e kalas. E manitshme. Ai e deshi shumë qytetin. Ndaj e pikturoj. Nën. Nusa moj. Nusa. Nën moj. Nusa. Nusa moj. Nën. Skandal. Nën. S'kam djalë nëna. Gurgimin ka vdekur në shkret të tjirë. Ka vite. Jo, vite. Ja me ndej gjallë. Ka vite. Roj për ty.
të riesh, Piktor. Qoftë me jetë, Marbir. Kam patur frikë për ty. Ato që shkoj burrët e arbrit më pyesin, si je? Ajo dorë që vrau e preu Kurbinin, nuk do të kursej as ty. Jo, nipim. Një vdekje edhe më të rënd kanë zgjedhur për mua. Duan të mi presin kratë e të më lënë si trung të dhare të vetmuar. Mirë se erdhur, mik. E mundimshme për të ardhur deri këtu. Por e çmueshme. Prisi. Edhe varin jashtë dukën. Edhe kockat ja tretën. Po kur nuk mundën që të zhdukin kujtimin e tij. Kjo që bën ju është një sakrilegj për despotizmin. Ju çmoj që jeni ndëquar nga idetë së mirës e të lirisë kundër tiranisë. Për shekush historia ju ka vënë në brezën e vdekjes. Mund mbrojtës i vetë Evropës. Duke i qenë një vend europian. E tani urdhroni ta me i kafshatë së bashku. Po Dardin ku e kam? Në armiq. Jo. Jo. Çfarë ka ndodhur? Ku e kam Dardin? Ku kam Dardin? Ku kam të mirë? Jo! Dardi! Dardi! Si s'më qove një fjallë. Që është kështë që më tranë, mësë jo? Mësë është ajo? Kur ke? O, sot. Përsëri kjo fanës. Si në mira net vetëmis time. Mira net. Mira vjetë që është se shkrivo jetën. Mos! Zoti im dërë në vdekje. Mos më mundon në afati i mirë. Çdo beka tani të mos flitësh. Me këtë kalvar të shpirtit të përvluar. Fal, nuk jam fajtor. Beso, nuk jam më katar. S'jat me tuar. Prek. Të besoj se i gjallë. Të besoj se jam unë vetë. Orë të zeta. Orë shpirtra të nëmë. Po që shë pas kështë në bërë në këtë. O ma dhe kuar qofshi. Që shë e këni prerë vëllë më në letatare. A më mos marrë në dhoga të që uri që më betë në tronë. Ati që më ngrit nga fari për të ardhur të ku. O, zoti im.
më lengu kur kaloj. Përbindesh! Më përbindesh s'ka se përbindesh të shej të tempët sarcetës! Ullën I zëtëri. Këtu mba era krim, këtu mba era gjak, këtu mbra më vra një piktor. Vodët edhe shtukët pikturat e mia. O, tempora! O, mores! Ti po flet për qartë, ti po flet rënë zëtëri, por unë nuk lejoj të bëni një heresi, këtu në sarajin tim. Zotëri I lartë! Po më kërcenoni! Donit më bëni të hesht! E pse jo? E të me zdovni! Dhe I mirë që kisha. S'kthehet më nga rruga ku e niset. E pra, a ishte një artist. Njëri që mbushi me reze dritë votimet e mia. Me lullit e historisë dhe të artet këtij vendi. Pikturat e mia I shqyet, I shtukët, se keni frikë nga e vërteta, nga arti, që si nënshtrohet obskurantizmit dhe tiranisë, inkvizitor! Por, mbaho zemër, ti po qash nga dëshpërimi. Rëndë dhe ik nga të mëzgalla vdekje, ku fityra e Tiranit të përqesh me buskeqe. O, Zot! O, Zot! Në qije të zeze ke kredhur këtë vend. Çkopit shmalkinash pas ka qenë për të... Hiq ma një sysh, nëshe do t'ja këpus kokën me toren time. Imzot, që është? Një nuse gjinë e veshur me të bardha po shtekton në përnat. Metet të vdekurin e kthyer nga shkretira gjysmë dru, gjysmë njeri. Ku janë? Ku shkuan?
Поддержка. Вечная дорога. Как pushtuarnjësim ti e keqe. Duket ky shtrat si varë. Mos është ky fundi im. Veç nuk do doja ta kisha këtu këtë fund. Këtë vend mallkuar. Ta kisha atje I qetë vendin e Allahut. Ju besnikët e mi, a keni parë tu në Erbëri në një farë bashaj? Sa të mërshme një varmë dhe të huaj. Do bëje mirë të largoje mendje nga këto mendimet e errëta bashajin. Nuk bën mirë që I ndjell vetes kaq mirim. Kam shumë trishtim mollar. Me mundojnë e mblen paqun. Shumë syf dhe katarësh. Zemra më kulqan. Dhe gjakun e kamelën. Shumë shybet që janë vërtetën e për të mu. Se nuk di se t'ja bëmi. Nuk në zjarrit të luftës furishme. A për të njek,
rrugën e ujit që të përton gjithkohë. Gjakun e kam të hidhruar. Se thotë njeri i vesë. Dhe njeri i ligjit. Këta rebel i zbusin shillët dhe ja kërcojnë urdhrat. Ti afrojmë sa prej tyre. Ti japim posta e pushtet. Të bashkëpunojmë me ta. Të hedhim sheqer mbi gjak të hidhruar. Të zbusim hakmarrjen e shpirtrave të vdekur, Zoti ynë i plot fuqishëm. Them nesër të hedhim valle bashkë me ta. Të gëzojmë edhe ne. Mirë thoni. Jo besnikët e mi. Ta shplajmë këtë hidhrim në detin e gëzimit tyre. Tjetë kjo fest si një simbol paqe e qetësie, si për ne. Ata. Në këtë vend, ku prej shekush, vazhdojnë luftat, pamarin. Që me jenë, kërë Zoti. Mirë si u gjithë. Mirë se vjen, pari krasnikja.
Hey! Yes. Ai po na sfidon pasha. Hadi James. James kırsa.